Një anije lundruese ekologjike ka zbarkuar në bazenin më të madh ujmbledhës në vend për pastrimin e sipërfaqes ujore të liçenit të Fierzës, nga mbetjet urbane dhe plastike që vijnë nga Kosova, Maqedonia e Veriut dhe zonat urbane të Kuksit. Kryetari i Këshillit të Qarkut, Astrid Dobushi, tha se ardhja e anijes është finalizimi i projektit të përbashkët në mes të Këshillit të Qarkut Kukës dhe shoqatës gjermane Everwave. Sapo zbriti në bazenin ujor të liçenit. Kjo është një projekt bashkëpunim me Këshillin e Qarkut, sapo tashmë u finalizua si projekt. Dhe ne jemi të gatshëm bashkëpunim me shoqatën e huaj, këtë shoqatën gjermane, për pastrimin e gjithë bazenit ujor të Fierzës. Sipas Dobrushit, anija ekologjike do të menaxhohet nga bashkia Kukës. Do të jetë nën kujdesin e bashkisë. Bashkia tashmë po themi do ketë bashkia dhurat nga ne. Bashkia do kujdeset për mbarvajtjen, për pastrimin, për ekupazhin e anijes dhe punëtorët e përshtatshëm. Kujtojmë se dy projekte të rëndësishme po implementohen në qarkun e Kukësit për të pastruar liçenin e Fierzës, e që financohet nga Bashkimi Evropian në bashkëpunim me Këshillin e Qarkut të Kukësit. Ndërkohë, anija për mbledhjen dhe riciklimin e mbetjeve në sipërfaqen e liçenit ka nisur pastrimin e liçenit. Si pasoj e rreshjeve të dendura të shiut dhe rritjes së nivelit të ujit në kuotën maksimale 96 metra, liçeni është ndotur nga mbetje të ndryshme urbane, kryesisht plastike.